Ni, e me hongër pislëk, që na veç me i përmen, për të bëjbe e muslimoni dy dit e dy net nuk hanë. E atë shumë gërditet, e lere mo me i servun, tavullin, apo në tryez, apo në sofer, në udhu billa, që shtu vlazni, i ka shti me zërë muslimant me hongër mishën e thiut, i ka shti me zërë me hongër mishën e qenit, i ka shti me zërë me hongër mocat, i ka shti me zërë me hongër pacuvat, e mitë, e u orda i farë, virus e ka që zëti, ajo rahmet, edhe pse është azop o dënim, për midis shirit bjen hojri, një obo me dije njërzis, nalë në pak që të në gishtin kry, a kini menë mëre, mëre, a jini gjolli ju, a kini tru, a kini shpirt, a jini njërz, ti që dush besa, zëti ta ka dhonë këtë mundësi, doshe besa zëtin, doshe dreqin, doshe me loqen, doshe pejgamberin, doshe përdushin, doshe dreqin, doshe shajtonin, amë ti më sëmë pëngë mu, unë së pëtë pëngë i ty, ti ki me dolë para zëti, dhe ku me dolë para zëti, e pastaj në kalëzë zëti, përshë ta ka kryu Allahu gjenetin, te po që mirë, vëllohi, billohi, zëtin gjenet këmë në që, vëllohi,